Si keni parë këto mesazhe të ambasadores amerikane, ndoshta më të forta deri më sot. Mesajet janë shqetësuese, sepse kemi vënë re në dy javët e fundit që ambasadorja ka përsëritur një tokë fjalësh që është rikthim mbrapa, pra regres në disa fusha, dhe reforma drejtësi është duke uminuar nga politika për arsye të ndryshme, jo vetëm nga majoranca që ka interese drejt për drejt për disa dosje të hapura brënda saj, por edhe nga një piesë opozitës e cila po ashtu ka interes në disa gjyqje në gjykatën.